Gjykata e posaçme vendosi masën e sigurisë arrest në burg për 9 të arrestuarit e operacionit të zhvilluar pak ditë më parë, ku sekuestruan në 18 baza, arsenal armësh e që u zbardhën 3 ngjarje të rënda të ndodhura vite më parë në Tiranë. Burg pa afat u dha për Blendi Deda, Flora Bazi, Paris Prenga, Petrit Shera, Algert Hysa, Bujar Jaupi, Festi Mustafa dhe Arben Sufa, ndërsa burg me afat 45 dit u vendos për Klodian Kula. Seanca ndaj tyre u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor, ajo zgjati për gati 5 orë me radh, ndërsa në kërkim vijojnë të jenë Sokol Gjura dhe Akil Kula. Në përfundim të seancës, avokati mbrojtës i Blendi Dedës, Arber Hoxha, tha se do të apeloj vendimin, dhe se ndaj klientit të ti nuk ka asnjë provë. Për të mbrojturin prej nesh nuk e ekziston asnjë gjë më shumë përveç se një deklarimi, një shtetasi, që është në një procedim tjetër të lidhur dhe sipas tij ky shtetasi mbrojtur prej meje është në kuadrin e porositësit. Ky grup kriminal u zbulua nga dëshmia e Enver Jamakut. Në shkurt të këtij viti, ai u arrestua bashkë me kushëririn e tij, Ermondin, pasi vendosën eksploziv makinës së John Menas në Kamëz. Pas prangosjes, ai tha hetuesve se kishte marrë pjesë edhe në ngjarje të tjera. Njëra prej tyre ishte ajo e tritolit ndodhur në tetor të 2019-s në makinën e Artjan Bylykut, kunatit të Domart Konjarit. Në fakt, hetimet zbuluan se objektivi i atentatit me minë të telekomanduar ishte Konjari. Sipas dëshmisë së Enver Jamakut, porositës të këtij krimi ishin Flora Bazi, Blendi Deda dhe Paris Prenga, ndërsa Enver Jamakut i ishin vënë në dispozicion edhe fotot të Domart Konjarit.